Pașa și Ben, o mare Pașa male. O buribe să-ți ia, nu cred una prefiales. O buribe să-ți ia, nu cred una prefiales. Të nderuara familje të dëshmorëve, të nderuar invalid, bashkëluftar, epror, ju antar të shtabit për gjithshëm të ushtrisë zhvillimtare kombëtare, i nderuar komandanti jon, zoti Ali Ahmeti, i nderuar kryetari komunës, Erkan Arifi, të nderuar misafir, të nderuar të pranishëm. Ngjarjet e mëdha në historinë e kombit shqiptar nuk janë vetëm shenjë të së kaluarës. Ato po ashtu janë edhe shenja që na flasin për të tashmën dhe të ardhmën. E i tillë është edhe 2 maji i vitit 2001. Edhe pse kaluan 22 vite, ende janë të freskëta kujtimet për vullnetarët e lirisë që nën uniformën e ushtrisë zhvillimtare kombëtare e mbrojnë derën dhe dinjitetin kombëtar. I freskët është kujtimi edhe për ata që ranë në altarin e lirisë. Kujtimi për nënat dhe fëmijët e kësaj zone, kujtimi për nënat që me qëndrimin e tyre buroror tronditën edhe politikën ndërkombëtare, gratë që lindën në mbreshërinë e plumbave dhe që nuk planduan ta lëshojnë pragun e shtëpisë. Kujtojmë fëmijët që më parë planduan vdekjen sesa të ndahen nga prindërit e tyre. Edhe sot, sikurse gjithmonë, ne do të kujtojmë 2 majin, festën e krenarisë kombëtare, emblemën e lavdisë dhe heroizmin e ushtrisë zhvillimtare kombëtare. E më meritorët janë ata disa metra më lartë se këtu ku jemi, janë dëshmorët e kombit. I kujtojmë me dhimbje sepse vërtet na mungojnë. Mirë po, ndjehemi edhe shumë krenar sepse amaneti i tyre po ecë siç duhet. Sot gjithandej frimon shqipja, ndërsa çdo shqiptar prek institucionet e vendit, prek atë edhe që para 2001-shit ishin vetëm një dëshirë për ne. Vazhdojmë të gjithë së bashku, të organizojmë, të përkushtojmë për vendin tonë, një vend më të zhvilluar, një vend që u krijon mundësi të gjithë qytetarëve për një jetë më të mirë. Të nderuar të pranishëm, për ulme me respektin më të madh para dëshmorëve të kombit, sepse ishin ata që u vunë në ballë të luftra zhvillimtare dhe që ndryshuan pozitën e shqiptarëve. Ndaj dëshmorët dhe ushtria zhvillimtare kombëtare do të mbetet historia jonë e lavdishme. Është lufta jonë, sakrifica jonë, kujtimi dhe krenaria jonë. Do të mbetet referenca jonë, frymëzimi dhe mbi të gjitha busulla jonë në rrugtimin tonë. Dëshmorët janë historia jonë e përbashkët, histori e shkruar me gjak. Qofti përjetëshëm për dëshmorët, qofti përjetëshëm kujtimi për dëshmorët, lavdi.